Dita botërore e pianos festohet në ditën e 88 të vitit, e cila është e njëjtë me numrin e tasteve në piano. Kjo ditë feston muzikën e së kaluarës dhe promovon evolucionin e saj. Kështu në këtë ditë të 88 të vitit, ne jemi bashkë për të festuar një nga instrumentet më të mëdha të gjitha kohrave dhe të gjitha ato që e bëjnë të mundur këtë ditë. Sot për të folur për këtë temë dhe për rrugtimin e saj ndër vitit si profesorishe pianos e eksperiencat e saj me fëmijët, me mua në studio, profesoresha e nderuar, pasionara Aslanaj. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes, është kënaqësi me qenë me ju edhe me festu këtë ditë. Dhe më thanë, ka kohë që të kam planifikuar për qenë pjesë e ritmit të unë. E po të amam ati të lu ditën. Të amam tani me ditën, do përmbushet edhe më tepër, falimderit. Falimderit që ndaje kohë, sepse e di që je e zënë vazhdimisht edhe në shkollë me fëmijët. Po sidomos sot, mazë që e kemi ditën. Po, na zakonisht i jemi ma shumë dzanën mas diteve, se para diteve gjithmit i jemi në shkollë, edhe orët e pianës edhe aktivitetet tjera lidhën me pianën, zakonisht realizohen pak ma vonë, po gjithëse është knaci kurdo me qenë pjesë e juje dhe me festu, sidomos ditën e pianës, po edhe me diskutu veç për pianon edhe për muzikën për gjithësie kam gjithmonë knaci me qenë prezente në për emisione. Shumë falemdil. Profesorisht, unë paraprakisht paka shumë historikun e thash që në ditën e 88 të vitit. Kret i kryve. Por, atë që mundova të shoh dhe të hulumtoj për këtë ditë, por sigurisht që më e veçantë është ku ju kur na thoni rëndësinë e kësaj dite. Është interesant me ditë të shikus, së pari se pianoja i ka 88 tasta, ajo standardja se ka... Por shemë mëllë se kisha ditë, e mësova djekët. Eshe Samir? Edhe shumë lezeshëm që e kanë caktu ditën e pianos, kjo është drisi, nuk është shumë vjeqare, daton prej 2015, kur kanë vendosë me e bo një ditë special për pianon. Iniciativë ka qenë nga një kompozitor shumë i ri, Gjerman, ai në atë kohë ka qenë diçka 33-23 vjeqar, kur i ka ranë men me shënu, është një kompozitor shumë i mirë, i ri, modern, pianist, i cili as pak nuk të nëton me marë kretë këtë famën që aje ka inicu ditën e pianos, po është mirë pritë shumë nga gjithë bota, nga gjithë pianistët, artistët bërgjithësi, se një arsye ma shumë me festu, për pianon me organizu koncerte, seminare... Kjo ka qenë edhe arsyeja e shënimet të kësaj dite. Po, do me thonë me ngresa ma shumë pa instrumentin, benefitet e ti, dhe pëse mos me pas edhe pianoja një ditë të vetën. Definitivisht, profesoresh, po në vendin tonë, sa organizohen që nga viti 2015, sa kjo ditë shënohet me këto aktivitete? Disa vitet e fundit tash, organizohet dita e pianos në për Macedoni, spari si vjetë, spari. Në kuadrë të shkollës mund të marim pjesë dhe organizohet koncerti mrenda në shkollë, prej shkollës, prej udhëhecive të sektoreve të shkollës tonë. Ndërsa vitet më pas ka pas organizimet ndryshme, mirë po jo si kjo e si vjetëshme. Me thonë, ato kanë qenë pak ma shumë si projekte private, ku s'kemi pas qasje atë shumë sa që na i kanë mundësu si vjetë. Për qëfar do arsye, që ka qenë shumë e mirë se ardhën për neve, si vjetë ka maraton të koncerteve në shkollën tonë, qëllat fillojnë prej 4 e mbarojnë 8, ku munden me interpretu gjithë fëmijët që studionë pianon në shkollën tonë. Keni ushtruar paraprakisht për këtë ditë dhe qatë? Na, ushtrojmë prej shtatorit. Prej shtatorit filloj me ushtru për qëfar do manifestimit që pritet. Une personalisht me klasën teme organizoj shumë koncerte. Ja, të kishojme dhe fotografit. Që ku jemi, po. Mundohem sa ma shumë me i qitë në skenë, në fundja për atë punë ushtrojmë. Nuk është pojenta vetëm të amësojmë instrumentin, dalim fund në provimin e vitit të marim dëftesën edhe aqë. Ajo është sigurisht shumë rëndësishme. Po unë kom qefa ta me interpretu para familjarëve të vetë, para shoqënis, para prindve që është shumë knaci gjithmonë edhe pritit shumë mirë. Dita e pianos, nga klasa ime personalisht, asniherë nuk kemi pas rastin me festu, përshkak se
unë duhet me planifiku gjithmonë gjatë vitit cila data muj me i prek për me gjithë arsye me festu. Qysh po shifet edhe prej fotografive, si vjetë e kemi festu ditën e pavarësisë të Kosovës. Bilen dy raste e kemi festu, njënën në shkollë, edhe njënën në bashkëpunim me ambasadën e Kosovës, këtu në festën e tyne. Gjithmonë e festojmë fundin e vitit kalendarik, fundin e gjyqëzorit të parë gjithashtu. Me atmosferë të vitit të ri, si vjetë e kemi bo edhe ma lezeqëm se e kemi lujtë edhe lojën e dhuratave, se cili ka fitu ka një dhurat, ja ka ble një tjetrit Secret Santa, theshin, në zansa temi. Pasaj tash javën tjetër festojmë edhe një prillin, që ato e kanë qefë shumë se maskohen edhe kur dalin, si ju duket që nuk shifën dhe interpretojnë shumë ma mirë, edhe aja del gjithmonë lezeqëm. Edhe gjithmonë në fund vitit, si për fundim të vitit shkollore, kemi edhe një koncert shumë të mirë, atër janë edhe matë pregaditun se kam pas shumë kohë me ushtru. Vitin e kalum gjithashtu kum pas kogja aktivitete, e kum zgjith me festu 21 marsin, ditën e kompozitorit, ditë lindjen e kompozitorit Bach, një kompozitor shumë i rëndësishëm për pianistat. Ande e kemi festu ditën e dashurisë me 14 shkurt. Kështu që kur mbjen me organizu koncerte tila... Po thuaj se gati se çdo muaj, ja? Shënoni diçka. Ajo ishte në shkurt, si vjetë, Kosova. Vjetë ishte në shkurt dita e dashurisë. Bahu ishte në mars. Edhe nuk ki hapsin, po edhe material me shënu edhe ditën e pianës në qatë madhë shti. Po planifikoj vitin tjetër me ba një koncert shumë atë madhë ditën e pianës, me atët që duhet pak me i kursy në këto koncerte tjera. Po sa ma shumë që ata dalin skenat, atë qash ma shumë pavarsohen, qash ma shumë kanë motiv me ushtru. Aty edhe disha ndërlidhe, se sa mund të ishtohet motivi edhe në zënësve kur performojnë edhe para një publikut, edhe pse jo publik shumë i gjërë, po sa do kudo familjarët dhe shokët e shoqët e klasës janë aty. Në fillim e kanë shumë shtirë, deri sa të mësohen, po me dalmen e 2-3 ata ma e dinë që ka duhet me ba. Qash mu kanë profesionalizu, sa që kur vinë e dinë se cili ku duhet me ullë, bile edhe për provë të pianës s'kanë ma nevoj. Sa bukur. Profesorisht, po me gjitha këto koncertet realizuarat, sigurisht që duhet punuar vazhdimisht për të bërë një koncert. Do shta duhet punosh një muaj për një koncert gjysëmora, apo jo? Sa ke përkrajën e ekipit të shkollës, po më konkretisht edhe drejtorisë të shkollës? Ta shta kjartësoj pak si shkanë sistemin në shkollën tonë, se shumica e prindve nuk e kanë të kjartë edhe gjithmonë gati çdo vjet kontaktoj personalisht me ata që kanë interesim për fëmijët e tyre me imësu një instrument. Në shkolla jonë është shkollë shtetënore e muzikës. Ne imbajmë ortë instrumenteve kryesisht në shkollë, mirë po kemi edhe shkollë klonë, se cila lagje ka shkollë klonë, ku fillojnë fëmijët me emësu muzikën. Pjesa shqiptare, kloni shqiptar është në shkollën Penko. Aty imësojnë notat spari. Shkolla muzikës është ndamen në tri pjesë. Shkollë nënvjeqare muzikës, ku fëmijët fillojnë paralelisht prej klasës parë, kyqen edhe në shkollën e muzikës, shkollën fillore, mirë po i pranojmë edhe nga klasa 2, treni fundit, kur dalin klasën e 3. Kjo është nëse ata dëshirojnë me mësu pianon, violinën ose violoncellon. Pasaj për ditë fëmit pak ma të rritun e kemi shkollën 6 vjeqare. Ajo është nëse ata dojnë me mësu kitarën, klarinetin, flauten edhe oboën. Duhet me qenë fëmit pak ma të rritun. Edhe në fund, nëse jënë këfil pak ma vonë edhe dojnë marë në shkollë muzikës, kanë shumë ma pak mundësi, po e kemi edhe një shkollë 3-vjeqare. Aty zakonisht vinë ata që kanë zatë bukur edhe ushtrojnë zanin, ma tu tje munden edhe me vazhdu shkollën e mesme, me studiu solokëndimin, po zdo me thonë. Zdo me thonë edhe këta tjerë që e studiojnë 9-vjeqaren edhe 6-vjeqaren në shkollën fillore që duhet pa tjetër me vazhdu, për një kultur të përgjithme, unë mendoj që se cili prind duhet pa tjetër me i kyq fëmijët në shkollën e muzikës, se me të vërtet janë kushtet shumë të mira në vendin tonë. Unë e di gjithmonë kur flasë me shoqni dhe familjarë që jetojnë jashtë shtetit, thojnë që shumë kanë qef me i kyç fëmijët muzikë, mirë po është shumë shtrejta dhe mundësit janë shumë të pakta, instrumentet janë shtrejta, ndërsa na i kemi
e kemi këtë luks. Ort mbahen dy herë një javë nga 30 minuta, 6 vitet e para, 3 vitet e fundit nga 40 minuta, dy herë një javë. Më thonë, është... Një mësi super e mirë, vërtit. Mësi super e mirë. Edhe ju shumë angazhim, edhe një kosto e qëndrueshme. 1.500 denarë kushton një gjysëm vjetor, 3.000 denarë komplet ju kushton tanë viti për shkollë muzikës. Ka dhe shkolla private, ka shkolla private, mundën lirisht edhe atë jemi që, mirë po unë e mendoj që kushtet tona janë fantastike. Na kemi shumë nxans, kemi te për nxans, bërë, unë e kam qatë shumë orë, sa që e kam edhe ekstra një gjysë venit punës. Prej 20 orë që janë fundi plotë, unë i kam 33. Wow! E bëni me shumë pasion, shijet, jo, e keni dëshmuar. Kom pas fat këto vjetë e fundit, po prej fillimit më i me thonë që e kom pas një brëmë shumë të mirë në zansave. Edhe ushtrojnë shumë edhe e dojnë shumë instrumentin, po edhe print janë fantastik, se edhe ata i binë me knatësi, edhe ata knaqën kur fëmijët e tyre kthehen prej shkollës muzikës dhe kur i ndigjojnë të ushtru, nuk ju pengon as pak, po knaqësia e me maj madhe është kur vinë fëmijët në orë edhe kur e qelin diren edhe gjithmonë njën të kesh edhe vinë në qafin e më shtrëngojnë, unë së kam knaqësi matë madhe, si që ajo se e di se ata jenë të pregaditun për orë, një vinë me knaqësi, bilë ndo njerë kur më thirin prind që s'mujnë me s'jelë në dansin, zë të shka, oh bre, s'po muj me pru plasi kreta, muj më brendit dhe tjetër me zavën, së më të zguzojmë me na ik, asë një orë, se me të vërtet knaqëme. Une, kom qef me punu e bëj me knaqësi, edhe mundona gjithmonë me abu orën sa ma interesante dhe sa ma më fun. Po, Frustrish, për të bërë një pianisti mirë, qka duhet marë parasysh një fëmi? Duhet, është e patjetër rastueshme që të nisë nga mosha e hershme për të arritur suksese më të larta, ose? Është e pëlqyshme me nisë nga mosha e hershme, por nuk është e patjetër rastueshme. Unë e mendoj që se cili fëmi ka talent, veç duhet me aja papsinë anaj me endirë, në pa qa talent. Për me u bo një instrumentisti mirë, në rastin tonë jemi të folë për pianon, duhet shumë punë, pianoja nuk është instrumenti letë. Me thonë, ki dy durë me i kontrolu dhe aty ka shumë teknikë në cila duhet mu konsideru. Për atë arsye edhe është pa e pëlqyshme me e zgjanu shkollën për piano dhe violinë të qelo në atë nënvjeqare, në mënyrë që gradualisht me i kyç njerë fëmijët pak ma herët në mosh, me thonë prej klasës parë, sa vjeti kanë 6-7, me i kyç ma herët që ata me pas hapsin edhe ko, gradualisht edhe kadale, me u formu në një pianist. Na kemi shumë fëmijë mirë në shkollën tonë, jo veç në shkollën fillore muzikës, po edhe në shkollën e mesme kemi pianist të mirë, cilët e kanë vazhdu shkollën e muzikës, po kemi pas edhe prej atyre që e kanë kry shkollën e ultë, po kanë vendos me e vazhdu shkollën e mesme dika tjetër, ose kemi prej atyre që i kanë vazhdu shkollën e mesme të na, po në fakultet kanë vendos me shku dika tjetër, që është edhe ajo krejt në regullë që ata i janë edhe pianista në këtë rast, po ta që kanë edhe një profesion tjetër. Unë e këtë shembul e thëmë shumë shpesh, thëmë me u ba ju pianista nuk mundeni, po une me u bo ekonomist, ose jurist, ose qka të tjetër, une që tash me janis një fakultet mëj me bo, po ju së mundeni me u bo pianista kur flas me dikën që është pak ma në mosh. Mirë po kemi pas edhe raste që fëmit ju në kyqë pak ma vonë në piano, ju në këtë moshën që e themu në klasa parë 2-3, edhe qaq talent të madhë punë edhe dëshirë, sa që kanë mëri, ko gja shumë edhe jënë po pianista shumë të mirë. Dhe me thonë, ajo është krejt individuale. Po sa është e vështira alisht mësohat instrumenti pianos? është njërë ndër instrumentet më të vështira ose? Po, këto trija që i përmendi, pianoja, violina dhe violoncello, konsideron si instrumente më të vështira për më realizu dhe i vynë më shumë ko. Pianoja është e vështirë, njësoj si kur violina dhe cello, ndoshta në një njansë ma e letë se i ki tastet gatshme edhe e din ku me prek. Veç pojnë të ashtë me ditë qysh me prek, se është edhe teknika në pyqja, është pozita e dorës. Pas ta i kemi me ato notat ndryshojnë se cilat janë ndryshë për se cilën dorë. Edhe nuk është bashlit. Nisoj se violina edhe qëllon. Violin, po nuk e ki vishtelat edhe duhet me ditë ku me prek. Se cila ka atë marivetin e vetë. Edhe duhet me ditë si me punu.
puna e jonë që na që mësojmë instrumentin është e vështirë vetëm në çet aspekt, se duhesh me ditë shumë ja shpjegu një fëmijës me interpretu në piano ose në instrumente të tjera. Po se shumica e mësimit është në praktik. Kretë mësimit është praktik. Na punojmë një me një. Unë punoj me një fëmijë, ato 30 minuta vetëm atë fëmijë si ja përkushtoj. E thash, secili fëmijë ka teknikë tjetër, natyrë tjetër, personalitet tjetër, emocione të tjera. E thash, unë duna me atë fëmijë me punu, me secili fëmijë ndryshe ndryshe. Plus tjera, unë duna me amendu cilat vepra a fëmijë ekzekutan. Prim 3 miliona veprave që ekzistojnë për piano. Ajo vepër duhet me qenë një vepër që i përshtatet mundësive edhe teknikës atij fëmijut, po kryesorja që është për mu edhe mi pëlqy shumë, se kur i pëlqen një vepër fëmijës, e ushtron me shumë kënaqësi. Deri sa jam t'ju aqëllu mirë po na shumë. Profesoresh, që nga piano e kohës Mozartit, sa ka pësuar ndryshime struktura moderne e instrumentit të pianos? Pianoja ka ndryshu, na e diskutojmë edhe me fëmijët, kur i interpretojmë ato vepra që i kemi domosdoshme në programin shkollor. Gjithmonë e diskutojmë ndryshimin e pianos, jo veç pianoja, po tana instrumentet ka ndryshu dhe vazhdojnë me ndryshu. Jo veç kohën e Mozartit, po edhe ma herët, që është prej shekullit 17 ka njësë ndryshimet në piano, atëre edhe nuk ka egzistu, ka qenë qembali dhe organoja, që kanë qenë paraprirëse të pianos. Po, si tana gjana tjerat edhe instrumentet ndryshonë, bile tash kanë fillu edhe instrumentet tjera me qitë pivetit, ma ndhe kjo digitalizimi nda ka pështu. Tash kemi mri në atë pikë kur pianon e kemi elektrike, edhe fëmijët kur dojnë me ushtru në shpinë, nuk i pengojnë kur kujtë se i kanë kufjet, i lidhin me pianon edhe ushtrojnë. Këto pianot ma të reja tash që i përmenda këto në rrymë. Në fillim kanë qenë pak më të dopta, mirë po tash e kanë mri atë precizitetin e tasave edhe të një pianos koncertale që është shumë e mirë për neve. Shumë e përshtatshme se është edhe e lehtë edhe e vogël, nuk nxen vend, mund është me bajtë dhe mund është me ushtru kur dush. A nxet natës, a 7 mëngjes, si për ma dhe në pushim ta marrësh. Po edhe në pushim me marrë, po kur shkojnë në vikend e marrën me veti. Nare gjithmonë tingujt e pianos kur i dëgjojmë na krijoj një ndjesi qetësimi edhe antistresi. Sa ju relakson juve dhe sa ju ndihmon ti të kaloni momentet e vështira ndonjëherë në jetë? A pse unë sa qëllë jam? Vërtet po. Unë mendoj që muzika ka shumë benefite, sidomos këto qetësisë mentale. Edhe për atë arsye edhe shumë inkurajoj prind me i kyç fëmit në muzikë, jo për me u bë muzikant ata, po për me edit një gju ekstra, edhe për me e arrit një pik tjetër të qetsis mendore, për me e zbulu prej në fmini. Nana e me neve nga ka kysh të tre fmive në shkollë të muzikës dhe të tre të kemi kry shkollë në ojtë. Po vishë une e në komisjena aja që kom vendosë me vazhdu, edhe pse edhe vlao dhe motra gjithashtu kanë baru Akademinë e Arteve në dekë tjera. Po, muzika qëtësën, muzika është prezente në se cilin të rast jetës tonë, edhe në gzimë, edhe një dhimë, edhe në darsma, edhe në dika. Në thonë, për nëse një fmi prej moshës vogël, kyqet muzike dhe mësën një instrument, a i zgjanohet shumë mentalisht, mendon në ndryshe, ka qasje tjetër, edhe ndryshe kupton edhe muzikën. Na e kemi edhe atë fatë që familjarisht jemi gjithë muzikant, edhe unë edhe bashkëshurët i kemi edhe tradit familjare muzikën, po edhe fmitë tonë, edhe fmitë, a jam të aprish konceptin? Jo, se po ma ledhon duke të trurin, se qka po të me të pytë. Jo, se pianisi me thonë diçka, ma se po lidhna. Jo, aty disha dhe të ndërlidhem, te mes artit edhe familjes, si kombinon dhe si e gjenë mundësin do shta për tja dalë mirë. Qashë, ajo pisa jote, atë që të sonë muzika, une e qita kohje ndika tjetër, po muzika që të sonë edhe shumë digjoj. Të me thonë, jemi të fokusun për muzikën pianistike, po e ndigjoj edhe për shkak se du të me qenë gjithmonë në rjedha, se qëfar vepra shka, edhe kur i ndigjoj veprat pianistike që e bëjë shpesh, une i paramentojnë nxastemi, cila vepër për cilin nxast kish me qenë e përshtachme.
Muzika në familjen tonë po është prezente tonë kuon. Të dy djemët tonë gjithashtu e kanë vazhdu këtë tradicion familjare muzikën. Djali jam i madhe, kam varu edhe akademin e muzikës. Ndërsa ky tjetri është muzicient mirë, po ka vendosë fakultetin me ndru edhe me bërë. A ka muhabet e tjera në shpia, po veç muzika? Jo ka, si s'ka muhabet e tjera. Ka shumë muhabet e tjera, po e mira asaj është që kur folet për muzikë, kretë jemi profesioniste dhe dim që jemi të folet. Është shumë e rëndësishme, duke marë parasysh se edhe bashorti Arben Aslanaj është, më thanë, një artist i përkryer, një klarinetist mjaft me emër në vendin tonë, por edhe më gjërë kuptohet. Edhe e kam kolegë. Edhe kolegë, po. Nare, unë të falemëndëroj shumë që bërë pjesë e ritmi ditës, me të vërtet ishte kënaqësi që të ndajmë këto eksperienca së bashku, po për fund do doja që t'jepje një këshill për të rinjët, për pianistët e rinjët edhe për gjithë ata që kanë mbaruar tani më studimet e pianos. Këshillën të cilën ja jap edhe në dancëve të mi, të cilët e studiojnë pianon, është me u kënaqë për derisa interpretan në piano. Ushtrimet janë të lodhshme, mirë po duhet me shiju deri në maksimum. Qatë këshillë ja u japë edhe kur dalin edhe në koncerte edhe në gara, pa marë parasysh rezultatit final. Ata duhet me pas qatë knaci. Ndërsa ata që kanë dëshirë me mësu pianon, asniherë nuk e kanë vonë, se s'ka nevonë me u bo pianista, profesionista, është mjaftushëm me ditë pak me interpretu diçka. Ndërsa në zaste mitë cilët e mbarojnë shkollën e ullëtës e shkollën e mesmet pianos, i këshillit që asniherë mos me undal me kontaktin e tyne në instrument, të pakten për një qëtësi mendore, mjafton njëherë ditë me e prejk pak pianon. Unë të falemderoj shumë që ndave këto eksperienca dhe reflektove këtë energji pozitive edhe në ekranin e TVM2. Urojmë që të shihemi shpejt edhe në shkollë, se jo... Keni të mirë se ardhën, na kemi aktivitetet shumë ta mundeni me ardhë dhe sot dhe nesër ka në shkollë tonë të anditën aktivitetet në lidhën me ditën e pjanës. Më pëlqeu edhe një prilli. A të pëlqen një prilë? Aty më ngelli mendja, kur the që me maska do jenë fëmijet, ajo më pëlqeju. Mundesh, jeni mirë se ardhën kur doni. Ishte kënaqësi me qenë pjesë e emisionit, ju i faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit juve. Atëherë, miqtë dashur, ne këtu të ta ndërpresim këtë bisedë kaq të këndshme me profesoreshën e pianos, pasionarja Aslanaj, e cila na foli për rëndësinë e instrumentit të pianos, ditën botërore të saj dhe sigurisht eksperiencat e saj me fëmijët në shkollën Ilija Nikolovski Luj, se çdo herë ngatroj. Ndërsa ne shkëputemi këtu për pak minuta për të rikthyer prapë, por për të vazhduar prapë për të folur për muzikën klasike, po për një ngjarje tjetër që do zhvillohet ditën e shtunë në vendin tonë. Qëndroni me ne.